gjitha objektivat që kishim. Kemi ende shumë për të bërë, por për ta çuar Shqipërinë në Bashkimin Evropian në vitin 2030 do jetë kjo forcë politike. E kuptoj. Ka disa çështje në fakt që mbeten për të diskutuar edhe shqyrtuar në këtë sesion parlamentar. Siç është ajo e kolegës tuaj Gjaçka. Ju keni konkluduar me si ush se si do të votoni për këtë çështje kur diskutohet në parlament? Ne pak kemi votuar një herë nga informacioni që un kam. Kjo çështje është shurtuar dhe në themel në gjykatën kushtetuese. Gjithsesi, nëse ka pasur një reinsistim të gjykatës kushtetuese, besoj që vendimarrja do jetë në grup për të votuar. Besoj për të, nuk është se është precizuar ende, grupi ende nuk ka diskutuar për këtë çështje, por besoj që në seancën e ditës së hetë ky vendim do merret nga grupi dhe do përcaktohet dhe qëndrimi politik. Pasi deputetët janë të pavarur dhe se cili deputet voton si pas bindjes që ka, naturisht edhe si pas vendimit që merë grupi parlamentar në rasin konkret në mledhe në radhës që e kemi nesër, para dite, besoj do ketë një qëndrim i cili do të bëhet edhe publik. E kuptoj, po për Zotin Sinaj? Në fakt, për Zotin Sinaj jam impresionuar dhe jam befasuar nëse mund shprehem kështu, pasi më zhdukur një veprimi cili ka ardhur pas reagimit që pati kryeministri duke evidentuar si një ndër deputetët, më korrekt një ndër deputetët i cili i qëndron afër elektoratit, dhe sulmi që i bëhet direkt Zotit Sina më duket një sulm mistisur politikisht më shumë, ndoshta kjo edhe pas fitores që u arrit në bashkinë e Himarës, jam i bindur që Zotit Sina është jo vetëm një kolegë mirë, por është edhe një administrator për aq kohë sa ja ka lejuar ligji për kompaninë e tij. Gjithsesi, nuk është se duhet t'i bëj reklam, por ajo që ka them për Zotin Sina, jam i bindur që në seancën tjetër që do ketë në Këshillin e Legjislacionit, Zoti Sina do sjellë të gjitha argumentat të cilët nuk qëndrojnë nga këto akuzat Partisë Demokratike. Dhe kur vi çasti i votimit nga ana juaj, e keni diskutuar me socialistët dhe e kanë fjalën? Nuk është çështje që është diskutuar për aq kohë sa Zoti Sina nuk ka paraqitur ende dokumentacione apo argumente në Këshillin e Legjislacionit. Po, ai kërkoi kohë në fakt për të njohur me dosjen edhe të kanë caktuar një datë, mos gabojmë, data 18, e cila është datë ku Këshilli i Legjislacionit do dëgjojë të gjitha argumentat kundërshtuese të Zotit Sina për akuzat që bëhen nga subjekti Partia Demokratike. Është i vërtet lajmi që ai deklaroi se gjatë gjithë kohës pagën e deputetit ai e ka lënë në shërbim të njerëzve që kanë patur më shumë nevojë? Te nuk jam në gjendje tua vërtetoj, vetëm që në informacionet dhe në kontaktet publike që ka bërë Zoti Sina, këtë e kam të dëgjuar, por jam i bindur që Zoti Sina, duke e parë dhe duke e njohur nga afër, kam shumë arsye të them duke e njohur nga afër, sepse edhe preardhja e Zotit Sina në karrierën e tij është një vjen nga radhët e forcave të armatosura dhe kryesisht ndoshta kjo është dobësi edhe e imja për forcat armatosura që janë njerëz korrekt, njerëz të pakompromentueshëm, njerëz të cilët i thonë gjërat në sy dhe besoj që Zoti Sina këtë deklaratë që ka bërë ta ketë të vërtetë, por unë nuk kam pas arsye për ta verifikuar. E kuptoj. Dhe së fundi do doja të flisim për programin. Programi i Partisë Socialiste është gati apo është duke u përpiluar?